Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirëse erdhët në Balkan Talks. Edhe në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek zhvillimet e fundit në Kosovë, të cilat për hir të së vërtetës janë të shumta, dinamike dhe shpeshherë edhe të stuhishme. Megjithatë, unë do doja të përdorja tokfjalçin që përdoret rëndom nga kolegët e mi në Kosovë, që vendi është në një krizë politike, ndonse ka pandemi nga koronavirusi. Në këtë cikël emisionesh ju kemi sjell opinionet e protagonistëve kryesor të jetës politike në Kosovë, pikërisht për këto zhvillime. Un kam kënaqësinë sot që të fokusohemi tek këndvështrimi për perspektivën afatshkurtër të zhvillimit të jetës politike në Kosovë në këto momente të vështira me forcën politike e cila gjatë dekadës së fundit e ka dominuar totalisht jetën në këtë vend. Bëhet fjalë për Partinë Demokratike të Kosovës dhe un kam kënaqësinë që të jem në lidhje direkte nga Prishtina me kryetarin e kësaj force politike, zotin Kadri Veseli. Zoti Veseli, shumë faleminderit që gjetët kohë për bisëduar. Mirëse u gjej, falënderit ju, përshëndetje gjithë shqiptarëve në këtë kohë. Faleminderit zoti Veseli. Doja të filloja me njëherë, një krizë e thellë politike kjo në Kosovë zoti Veseli dhe duket sikur konfirmohet fakti që dështoi në mënyrë spektakolare koalicioni i dy forcave kryesore fituese të zgjedhjeve të fundit të 6 tetorit. Në këndvështrimin tuaj, çfarë nuk funksionoi? Mashtërimi, në fakt, ishte në pytje. Lidhja demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje e kishim filluar me mashtërim. Pastaj në momentin kur i fituan zgjedhjet me 6 tetor, i zhgënyen qytetarët e vendit tonë. Mune me momentin ma të rand të vendit dhe qytetarëve, ballafaqimin me pandeminë, ata krijuan një krizë e cila në fakt dëmtoj besimin e qytetarëve, për aq sa dëmtoj edhe Kosovën në raport me misë më të mëjtë cilët i ka shtetet e bashkuarat Amerikës, por edhe bashkimin Evropian. Në vend që të merëmshim me pallëpaqimin me pandemin, me pasoja cilat janë sociale dhe ekonomike, cilat i presim, cilat vërtet janë shqetësuse, ne sot për shkak të lidhjeve demokratike të Kosovës dhe lëvizjes vetëvendosje, po merimi me vetë vetën. Ju, zoti Veseli, nënvizuat në përgjigjen tuaj fjallën mashtrim. A mund të shpjegoni shkurtimisht, i lutem, çdo të thotë që ky koalicion i mashtroi qytetarët e apo votusit kosovar? Por ata për vitet të tëra kishin konstatuar, por nuk e kishin mendjen as qëndrimin politik serios në ato cilat deklaronin. Gjykonin ne, Partinë Demokratike të Kosovës, mbi gabimet e cilat në fakt mund të ishin edhe evidente, por edhe më hanin gjitha sukseset cilat i kishin arritur, i kishte arritur Kosova, dhe në nënvlerësonin sfidat, qoftë lutën kundër korrupsionin, qoftë ballafaqimin serbin, qoftë zhvillimin ekonomik, cilat i ka Kosova si një vend i Ballkanit, do të thotë. Gjitha këtu krijuan një situatë që ata manipuluan të i përshume qytetarët tanë me 6 tetor, ngritën ato pritshmërit se do të bënin parajs kur të fitonin dhe në momentin kur fituan dhe pan vështërsit cilat janë, ata dështuan për faktin se përveç mashtrimit nuk ishin as përgjegjësi, nuk ishin as gatishmërinë, nuk ishin as program qeveritar cilin e kishin proklamuar atë shumë dhe ky koalicion i shpresës dështoj i quajtur nga vetë ata dështojnë një mashtrim dhe një turp, po edhe dëmë, kene parasysh, ne sot, kur po flasimi, përveç ballafaqimit me pandemin, kemi probleme socioekonomike, cilat kanë qenë evidente, cilat po thellohen tani, janë 280.000, po, janë 280.000 familje cilat varen drejt për drejt nga sektori privat, kjo qeveri dhe kjo kryeministër nuk është duke janë dalën ndim, jemi politizuar stepërmi pa nevoj, kemi hapur kufirin pjesën veriore me Serbin, është diçka e çuditshme, se si një platform, një njeri i cili atë shumë ka folur kundër Serbis, ka kaq zemërgjërsi, ka kaq dashni ndaj Serbis, dhe jemi blokuar me Shqiprin, po këtu i se fare s'kem kontakte. Këto janë gjitha këto cilat janë mashtrim, po dhe shqetsim, janë damen, piken ma tullt kemi bërë raportet me Shtetet e Bashkuarat Amerikës, garantin e pavarësi son, për aqë sa krejt jo menqër, shumë gabim, mirë dëmtu se është shëndruar Kosova në një arin konfrontimit me forcave
të Bashkimit Evropian, shteteve dhe shteteve të bashkuara të Amerikës. Zoti Veseli, do t'i marim të gjitha këto elemente që ju nënvizuat në këtë përgjigje, por doja të rriqja vëmendjen tuaj te kjo krizë politike. Në rast se gjykata kushtetuese e gjen me vend dhe i hap dritën jeshile krijimit të koalicionit të ri, cili është qëndrimi i Partisë Demokratike të Kosovës përballë një qeverie të re Hoti këtë radhë? Ne kemi qëndrimin shumë qartë, qoftë qeveria Kurti, qoftë qeveria Hoti, është një mashtrim, është një vazhdimësie e manipulimit, e cila ka vetëm një përfundim, dhe ai është dështimi për faktin se janë lërë qytetarët në stihi. Është dëmtuar shumë Kosova si shtet i pavarur dhe sovran, raportet me miqtë e vet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. E kanë dëmtuar shumë Kosovën ballafaqimin me Serbinë. Imagjinoni, është hera e parë pas 21 viteve që në mënyrë edhe formale i lejohet Serbisë, struktura paralele të Serbisë, interferime në një pjesë të territorit tonë. Kanë bërë gjendjen e jashtëzakonshme, kontrollojnë në aspektin e pandemisë tërësisht komunat me shumicë serbe, mjek që vinë nga Beogradi. Vend që të ishte e kundërta, vend që ky kryeministër tregon të zotësin dhe kjo qeveri se shteti joni pavarë e sovran me përgjithësit mbi gjithë territorin e vetë dhe mbi qytetarët. E kanë bërë herot humanizmit një zëllën si të politikës Miloševićit, po flasë drejt për drejt për presidentin Aleksandar Vučić. Do të thotë, qeveria Hoti është një vazhdimësi e mashtrimit të qeverisë Kurti. Megjithatë, zoti Veseli, a ka ndonjë mundësi që grupi parlamentar i Partisë Demokratike të Kosovës ekziston ndonjë kombinacion që ta mbështesë qeverinë Hoti në rast se ata nuk i bëjnë siç duhet numrat për të kaluar pragun e 60 deputetëve? Është munduar këtë lloj manipulimi politik të bënd të Lëvizja Vetëvendosje me ofertat e veta dhe i Partisë Demokratike të Kosovës për aqë sa Lidhja Demokratike e Kosovës, njërë inkognito të them, por me këto deklarimet e tyre nuk ka shansë. Unë jam kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, kjo parti e dinitetit është parti e vlera, parti që e ka formu këtë shtetë dhe e ka zbashku me qytetarët e këti vendi dhe ka zhvilluar e ka sjellë deri këtu dhe do të ecë për para. Nuk ka pazare me Partinë Demokratike të Kosovës, as Albin Kurti, as Abdullah Hoti. Duhet të reflektojnë shumë, jam shumë i shqetësuar me mënyrën se si ata mendojnë të ndërtojnë politikën dhe politikëbërën në shtetin tonë. Zoti Veseli, cila është arsyeja kryesore, thelbësore, që ju si force tretë politike në Kosovë refuzuat kategorikisht që të hynit në koalicion? Edhe ju do të kishit shkurtuar në 51 dit qëndrimin tuaj në opozit? Jo, ne nuk është problemi i opozitës dhe pozitës. Ka të bëjmë e konceptin dhe i shtetit, dhe i qytetarit, ndaj sfidave cilat i ka ky shtet dhe qytetarët në mënyrë që Kosova të jetë në organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe të jetë një vend i zhvilluar, luftën kundër korrupsionit. Do të thotë, këtu është problemin me Lëvizjen Vetëvendosje dhe Lidhjen Demokratike të Kosovës. Përveç e vokabularit politik cilën e shfrytëzojnë, nuk e kanë fare as idenë të bëjnë një gjë të tillë. Partia Demokratike e Kosovës dhe unë ka edhe vetëm një koncept. Nuk është pushteti me çdo kusht, është shteti me çdo kusht, është qytetari, edhe ky është koncepti kur Partia Demokratike e Kosovës shumë shpejt do të jetë partia e parë dhe do të jetë në qeverisje, ballafaqimin me sfidat që i kanë qytetarët dhe vendi edhe suksesshëm, pa briksu, pa manipulu. Zoti Veseli, ju jeni shprehur, është deklarate juaja që në përfundim të pandemisë do të ishte mirë që të zhvilloheshin zgjedhje të reja të parakohshme politike. Vazhdoni i qëndroni kësaj teze tuajën? Është domosdoshme, për ndryshe vetëm sa do të krijohen vështërsi më të mëdha për qytetarët edhe për vendin tonë. Kemi të bëjmë me një koncept i cili është mashtrues. Kënë parasysh, këta kanë arritur me 6 tetor të fitojnë një besim. Për arsye se kanë vënë gjitha zezat, janë munduar gjithë zhvillimin e këti shteti tonë pavarë e sovran për 12 vite, dhe kanë krijuar pritshmëri të qytetarët se gjitha do t'i zgjedhin për një ditë.
Po si do të arrini ju, zoti Veseli, që në rast se zgjedhjet e parakoshme do zhvillohen pas përfundimit të pandemisë, ndoshta edhe sërish në tetor, të keni rikuperuar atë që ka humbët dhe dolët nga forca e parë në forcën e tretë vetëm 9 muaj më herët. A është kjo kohë e mjaftueshme reflektimi katarsis dhe rikthimi në energjitë që ju i keni si forcë politike? Ne partit cilat jemi para, a dyta, a treta, kemi një dallimshmëri e cila është shumë irrelevante, do të thoja për votuesin elektoral, po unë po flas për një besim qytetar, cilën këta e kanë dhunuar, cilën ta e kanë dëmtuar shumë rënd, duke e dëmtuar edhe shtetin. Ne pasoja cila do t'jen nga kjo papsi e tyre dhe politizimit e pur në momentin e pandemizm, në vend që të merim me një pako të rime këmbjes ekonomike, cila do t'ishte drejt për drejt ndim të fermerve, ndërmarzve, punojzve sektorit privat, po gjithsesi edhe punojzve shëndetsor, minatorve, edukatorve, gjithve, këta po merin së cili do t'jetë në pushtet. Kjo do t'jetë dënimi madh për ta, ata une po e shoh, në mjërë të veçanë, divizjave të vendosje është duke munduar me konceptin e vetë populist, majtist, them, ma konkretisht bolshevik, të kryoj një frym të presionit se ka për kraje, po në fakt ka një dizaster për divizjave të vendosje, a për aqë sa do tjetë dhe për lidhjen demokratikit të Kosovës. Zoti Veseli, dohet kaloja tek një çështje të cilën unë di që ju e keni shumë për zemër, raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Konkretisht, kryeministri Kurti ka deklaruar kur është shprehur se qoftë mocioni, qoftë kalimi i tij suksesshëm në parlament, pra qeveria e tij urrëzua vetëm sepse ambasadori Grenell po ngutet të nënshkruaj marrëveshje me Serbinë. Pra një marveshje e cila existon. Ju, çfarë informacioni keni për existencën e një marveshje të til e cila është e shkruar tashmë dhe pritet vetëm në nënshkrimin nga aktorët kryesor politik në Kosovë dhe në Serbi? Kryeministrin largim Kurti ka një fobi ndaj Shtetet Bashkuarat Amerikës e cila nuk lidhet me ambasadorin Grenell, as me presidentin Trump. Njëjt ka qenë me Clintonin e Rambuje, njëjt ka qenë me George Bushin e ri, njëjt ka qenë me Obama gjatë demarkacion, njëjt është tash do të thotë me presidentin Trump. Kemi me të bëjmë një koncept që vërtit ka dëmtuar shumë Kosovën. Qëfar do të themon për ato marveshje sekrete, ma të i përsesan qëndrimi vetë zyrtari Shtetet Bashkuarat Amerikës, shtëpisë dvarë State Departmentit, e ka dëmtuar shumë Kosovën, Albin Kurti me këto qëndrime, cilat është Amerikën problem. Me gjitha të zoti Veseli, kryeministri në detyr Kurti nënvizon që nuk është s'ka të bëja spak me të qenurit anti-amerikan, por me një qasje të caktuar politike në mënyrën se si ambasadori Grenell i ka zhvilluar bisedimet në Kosovë dhe në Serbi, dhe me mënyrën se si ndërsa ka ushtruar presion të konsiderushëm në Kosovë për heqjen e tarifave dhe heqjen e çështjes së paritetit në raportet me Serbinë, ndaj Serbisë nuk ka ushtruar asnjë lloj presioni. Shikoni pori për sëris prav, zotri Kurti ka fobin dhe shëbave dhe po gënjen. Unë ma shumë i besoj qëndrimi zyrtar Shtetet Bashkuarat Amerikës, e cili ju ka gjithë afër Kosovës kur ka qenë rrezikun eksistencial në prillin, marsi prillin në qershorin e vit, maj në qershorin e vitit 1999, na ka qenë afër në shpallin e shtetit tonë pavarë së vranë, është afër një çdo ditë. Ky është problemi i Kurtit, që imagjinon edhe krijon kësa gënjeshtër dhe Shtetet Bashkuarat Amerikës, kur e bartë Kosovën ma afer Borrellit, se sa ambasadorit Grenell. E dini kusha ambasadorit Grenell? Nuk është vetëm ambasador. Njënga funksionarët më të lartë të Shtetet Bashkuarat. Jo, njënga njerëzit ma të afer të presidentit Trump dhe në kryet i inteligencës amerikane. Po në qëpse do të ishin gjallë profesori Fehmi Agani, do t'i thonë të dikush se një inxinjar si u transformu në filozof, po fletë shtë për Shtetet Bashkuarat Amerikës, do t'ishe tronditë. Do të kemi të bëjmë me një gabim pas gabimi, i cili po e dëmton shtetin e vetë, Kosovën, duke orientuar kunder garantit pavarësisë e Shtetet Bashkuarat Amerikës, një dhe ku ka folur aqë shumë për bashkimin kombëtar.
Do të cekim, do të cekim edhe këtë. Fale, ka hapur tërsisht kufirin pjesën veriore për konvojat e shtetit serb edhe për zyrtar shtetit serb, ndërsa e ka blokuar tërsisht kufirin me Shqiprin, që ka është edhe një përgjithsi, e mbaj përgjithse edhe Edi Ramen si kryeministri i Shqipërisë. Hapi ata kufi, mos i mbyll. Mos i mbyll për arsye se ne duhet të ndihmojmë njëri tjetrin, pandeminë do ta të i kalojmë së bashku, por kufit duhet të jenë të hapur. Duhet të jetë urgjentisht hapur. Zoti Veseli, të qëndrojmë dhe për pak çaste tek raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju, në CV-n tuaj, jeni një nga nismëtarët themelusit e njësive të para, e celulave të para të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, dhe më pas morë detyra të rëndësishme. Pas çlirimit keni patur detyra dhe funksione gjithashtu të mëdha. Pra, ju jeni një nga simbolet e lidhjes ushtrisë çlirimtare të Kosovës me administratën e re. Ju, në këtë pozicion, me këtë background tuajn, a do t'ishit dakord me një marveshje Kosovë-Sërbi, ku të përfshihej edhe shkëmbimet e territoreve, një tezë e cila është diskutuar shumë në Kosovë pak muaj më parë? Unë jam krenar për raportin cilën e kam dërtuar si një nga themeluse ushtrisë qendrore të Kosovës, Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kam parë me jetën time, me shpirtin tim, me popullin tim, se çfarë ka bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në momentet më të rënda për popullin ton. Nuk po flas vetëm për periudhën e vitit 1998-99, po edhe në 2000-2008. Do të thotë ne këtë kemi partner, kjo është jeta ju, ne jemi krenarë se kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani ju po flisni për spekulime cilat po i kryon Albin Kurti. Unë si besoj një spekulatori tillë, unë i besoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë i besoj presidentit Trump, si që kam besuar presidentit Clinton në Rambouillet, si që kam besuar George Bush i të ri në 2008-ën, për aqë sa edhe Obamës në tek demarkacionin. Do të thotë, Zoti Veseli, ju jeni dakord, verbërisht me atë çka ofron administrata e Shteteve të Bashkuara? Unë edhe njëherë po mundohem me ta riqarcoj pozicionin e cili është i Kosovës. Nuk ka asnjë marrëveshje e cila e cënon sovranitetin, asnjë milimetër të Kosovës, as nuk ka shkëmbim territorëve dhe as ka asociacion me kompetenca ekzekutive cilat serbe, cilat e mbajnë Kosovën paralizuar sigur se është Bosnjën, por po flas për një manipulim i cili po e dëmton Kosovën në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili jo puro i Albin Kurtit. Me e thoni ju, ose se cili kush do që është në këtë tokë, a ka ndonjë marrëveshje ku shkruhet dhe amerikanët janë brapa shkëmbimit territorëve? Atëherë unë të përgjigjem. Ju po kërkoni me insistim të përgjigjem për diçka që ka po thot Albin Kurti për Shqipërinë. Po nuk po më dëgjoni sa unë po flas për qendrim zyrtar, cilin po e dëgjoj me shpirt e me zemër edhe me vesh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e ky është ambasadori Grenell. Kjo është presidenti Trump. Megjithatë, Zoti Veseli, dhe një pyetje të fundit për këtë çështje. Cila është për ju si Zoti Kadri Veseli, me backgroundin që ju keni dhe si kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, vija e kuqe e cila nuk mund të kapërcehet në asnjë lloj kombinacioni, që nuk duhet të jetë në asnjë mënyrë dhe që e bën të papranueshme një marrëveshje Kosovë-Serbi, qoftë edhe me bekimin e Shteteve të Bashkuara? Nuk ka Kosovë pa Mitrovicë. Nuk ka Kosovë pa Mitrovicë. Kjo është vija e kuqe për ju. Asë një centimeter e Kosovës nuk ju jepet Serbisë. Shqiqoni, është folur shumë për preshim, vlezri ta në preshim Medvedjev dhe Bujanovs. Po nuk është mirë të spekulohet në DNC-ja jonë kombëtare cilën e kemi për ata njerë që po vuajnë si s'kemi vuajtur ne. Kjo është vetëm, duhet e përfundoj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës asë njëherë. Unë kam qenë 5 vite njeri ju i dytë i shtetit Kosovës, kryetari i kuvendit, dhe asë njëherë nuk është biseduar në asnjë takim për shkëmbim territorëve. Kjo është puro propagandë cilën ka synuar Albin Kurti, po jo vetëm Albin Kurti, për shkëmbime territorëve ka folur përveç një vizës duhet të ndosë si Adilja Demokratike e Kosovës. Zoti Veseli, këto janë gabimet
cilat po e dëmtojnë, kur e fitojnë pushtetin, pastaj po mbesin si tash po shkatërrohen. Pra, kam përshtypjen që doli i qartë si kristali linja juaj në raport me Shtetet e Bashkuara. Doja të vazhdoja dhe për pak minuta bisedën tonë, zoti Veseli, duke nënvizuar një tjetër element. Gjykata speciale për krimet e luftës në Kosovë, gjithnjë sipas zotit Kurti, kryeministër në detyrë, funksionon duke mos punuar. Ai shprehet, ajo ekziston për të ushtruar presion atyre që ai cilësoi komandant të ushtrisë lindtare të Kosovës të shndruar në politikan. Pra si një mjet shantazhi dhe në këtë rast ju jeni një prej tyre. E shini, se kam besuar kur kam dëgjuar çfarë flet, ai flet për vete. Ai flet për shpirtin. Po nuk ka qenë zoti Kurti në ushtrisë lindtare të Kosovës. Ju keni qenë nga drejtuesit e saj. Jo. Ai mban veten veteran i dorzuar. I vetë dorzuar tek Serbia edhe në vitin 1999. On kur nuk jam dorzuar. Unë jam krenar, si kom qenë në ushtrinë qytetarë të Kosovës. Ai mendon se shpirti i tij friksohet nga gjykatat. Ne nuk friksohemi. Ta them pak më troq. Unë çdo sekond tjetër sime në ushtrinë qytetarë të Kosovës jam krenar. Kam qenë që nga dita e parë. Që nga themelimi. Kam qenë çdo ditë në ushtrinë qytetarë të Kosovës do të vdes si ushtar i lirisë i ushtrisë qytetarë të Kosovës. E ky është mesazhi. Në kushë luftar, nuk frikohet. Ne që a kena mbet gjallë pas 1999, tani e kemi këtë jetë vetëm për, e kemi si shpërblim nga Zoti, fajnderin nga populli jonë për përkrajnë. Për ndryshe, frikacakte që qartë mendojnë ashtë, por burri edhe luftetari korë. Zoti Veseli, ju e përmendët pak më herë dhe unë doja një opinion tuaj në pak më qartë. Më falni edhe diçka. Po. Më falni. Duhet të dalojmë luftën politike me shenjtërinë e luftës së ushtrisë lindtare të Kosovës. Ta ndajmë. Po flas edhe për të mira edhe për të këqija. Për aq siç bashkëluftëtarët e mi nuk duhet me abuzu në rrethanat lirisë të paqes për asnjë sekondë me kontributin gjatë luftës. Kjo është një temë që meriton ndoshta dhe emision të veçantë, por unë doja të kaloja tek një element i juaj që ju e nënvizuat pak më herët, zoti Veseli, kur përmendët një kërkesë tuaj ndirekte ndaj kryeministrit Rama, lidhur me trajtimin e pandemisë. Ju thatë që është mirë që të hiqen kufit dhe të trajtohen bashkarisht. Këtë nënvizoi dhe zoti Kurti, i cili tha i kam bërë telefonat zotit Rama dhe ai nuk ka reaguar. Pra nga Kosova, edhe nga qeveria, dhe nga opozita, dëshira është mungon, si shduket, qasja nga ana e Shqipërisë, e cila ende nuk e ka thënë një opinion për këto teza tuaja. Pse ju e mendoni se kryeministrat e Kosovës dhe Shqipërisë problemin e kanë nga telefonata, o paqësori po na ndani. Ky është gabim i madh i kryeministrit në largim të Kosovës, por është edhe gabim i kryeministrit ju, Edi Rama, i cili duhet ta merr me përgjegjësi më të madhe pozicionin e vet, i hap kufit. Qytetarët e Kosovës duhet i kenë hapur kufit. Për aq sa kryeministri në largim nuk është dashur të hapë Serbin kufirin siç e ka hapur dhe të bëj këto dëme të cilat ja ka bërë Kosovës duke i lejuar Serbisë të ketë qasje kaq të madhe në shtetin tonë të pavarur sovran, dhe presidentit serb të bëj herot humanizmit në media ndërkombëtare si që ka bërë. Edhe njëherë mesajë është për kryeministrin Edi Rama, hapi kufit për qytetarët e Kosovës, në njërën që të kemi mundësin dhe rrethana cilat jemi ministri të shëndetësisë, institutet tona të kombëtare të shëndetit publik, për aq sa edhe komunat marrin përgjegjësi se njerëzit infektuar mos kalojnë, asesi të mbahen në karantinë, por njerëzit cilët kanë mundësi të lëvizin edhe të punojnë edhe më shumë, por pse jo edhe të vizitojnë dashamirët e tyre. Zoti Veseli, ishte vërtet kënaqësi që bashkëbiseduam në emisionin Balkan Talks. Ju falenderoj për kohën dhe opinionet që ndatë me ne. Falënderit, suksese. Sa ma shpejt bashk, pandemia nuk është rreziku jonë ma e madhë, ne duhet bashkohemi ma shumë njëri tjetrin dhe t'i rujmë miqtan partner qoftë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, qoftë në Bashkimin Evropian. Sukses, shumë falënderit. Falënderit, zoti Veseli.
Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte emisioni i sotëm Balkan Talks. Deri në takimin tonë të radhës, si zakonisht pas një jave, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim.